Megjithëse kanë kaluar mbi 11 muaj nga tërmeti i 26 nëntorit 2019, familja Lezemerja në fushë Kërtusha e Dëishmit nuk ka një zgjidhje për dëmin e banesës. Grupi i ekspertimit e ka cilësuar nivelin e dëmit DS2, por familjarët shprehen se ai është më i madh. Ata thonë që janë bërë dallime politike, duke pretenduar se nëse vlerësuesit do të mund të jetonin vetëm 5 ditë në këtë banesë të dëmtuar, nuk do të kërkonin më dëmshpërblim. Kanë bërë gërsimin, ne kanë nxjerrë DS2. Ndërkohë që banesa, sikur shikohet, ka dhënë shumë më të mëdha. Edhe ne nuk jemi dakord për këtë që na ka kërdu. Kemi bo një ankimim, ke parasysh, edhe ankimimi në ka ardhë negativ. Ndërkohë që edhe ato lekë që gjojë ato e kanë hullë për mi morë për dësë dysh, ne nuk jene pëse të i morë, sepse nuk jene dakord për këto që që farë kanë do. Apeli im për shtetin e shkjo, ky shtet ka punu në mënyrë politike, që shumë banorë, janë në Itali, kanë banesa në Durrës, në Itali, edhe shpijet atë 30 vjetë që i kanë bratis, po i bon shpijet. Nëse këto grupi ekspertizit që ka bo, këto levinsin edhe ka vendosë dësë dysh, ka parasy që në gjenë kur të qoftë, le dhe këtë shpija këto, të banoj jo minimumi 5 dit, banoj në këtë shpij, edhe unë dhjema që nuk du asë i përkraje, asë njim, asë që më të kërë. Nëse kanë gucimin të rinë shpij 5 dit të rinë gjumë dojnë. Kjo familje nuk ka pranuar të tërheq paratë e caktuara për nivelin e dëmit DS2, pasi ky fond është i pamjaftueshëm për të mbuluar dëmet e banesës që u dëmtua nga tërmeti i nëntorit 2019. Nuk dëmojmë atë lloj fondi sepse nuk kemi ndakord për këtë lloj vlerësimi. Le ta marrë legun shteti, qeveria, ne nuk e duam.